Ishte një informativ të orës 10 civion me titujt kryesor. Dëshmia e re pasuesës Rozeta Dobi ka quar në pranga zyrtare në Alda Klosi në akuzë për pastrim parash. Dobi ka thënë se 120.000 euro nuk i ka vjedhur, por Klosi vete kishte sajuar si vjedhje për të fajsuar burrin. Në dëshmin e pastruese sa akuzuar për vjedhjen 120.000 eurove në shtëpinë Alda Klosis ka një moment befasues. Ajo thot se aty ku ajo punonte vinin para gjatë gjithë kohës. Kryeministri Edi Rama përmes rrjeteve sociale u përgjigj akuzave të opozitës për çështjen Charles McGonigal. Në një deklaratë në Twitter, kreu i qeverisë shqiptare thot se opozita po fabrikon non-stop pislliqe për këtë çështje. Si pas New York Times, McGonigal ish zyrtari FBI-s që është në hetim në Shtetet e Bashkuara për bashkëpunim të mundshëm me rusët, nuk është përpjekur në asnjë moment fshehë udhëtimet në Shqipëri, por edhe takimet me kryeministrin Edi Rama. 44 deputetët e grupit Berisha dhe Alibeja i dorëzuan kuvent kërkesën për ngritjen e komisioni hetimor për kryeministrin Rama për lidhjen me ish agentin e FBI-s McGonigal. Urgjencat kardiovaskulare janë rritur ndjeshëm gjatë muajve të dimrit si pasojë temperaturave të ulta. Në një intervistë për Report Televizion, mjeku kardiolog Tauland Gisho thot se mes të prekurve ka edhe mosha të reja. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel ka theksuar se ardhmja e Ukrainës dhe popullit saj është të jetë pjesë e Unionit, pasi shtoi se Ukraina si të kanë bërë qartë zgjedhjen e tyre për liri, demokraci dhe sundimin e ligjit.